Gomat e makinës së një 32 vjeçare pëson keq 57 vjeçari në Fier. Një 57 vjeçar është proceduar penalisht pasi dyshohet se ka çar gomat e automjetit të shtetases me inicialet HK 32 vjeç. Nuk dihen ende shkaqet që çuan në një akt të tillë. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë së Fierit për veprime të mëtejshme. Njoftimi. Komisariati i Policisë Fier referoi materialet në prokurori ku nisi procedimi penal për shtetasin ASH 57 vjeç banues në Fier pasi dyshohet se e ka çar gomat e automjetit të shtetases HK 32 vjeçe.